Bëri të qaj modelen Arta Nitaj, Ami reagon publikisht për fjalët që Ermali tha. Ermal Mamaqi dhe Amarda Toska janë një ndër çiftet më të hershme të showbizit me marrëdhënien e tyre. Por gjithsesi ato gëzojnë respekt dhe dashamirësi nga njerëzit të cilët janë gjithmonë kurioz për marrëdhënien e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Postimet në rrjetet sociale të çiftit përgjithsisht lidhen me punën, por ato shpesh komunikojnë edhe me ndjekësit e tyre që janë besnik dhe ndjekin që në fillimet e tyre. Së fundmi Ami ka realizuar një Ask Me Question, më pyet, dhe ndjekësit në rrjetet sociale Instagram, ku me shumë pyetjeve nuk ka munguar edhe ato për raportin me Ermalin. Një ndjekës shkruan: "E këshillon ndonjëherë Ermalin për komentet që i jep publikisht?" Ami tregon se ajo flet për gjithçka me Ermalin, por për gjërat që ai thon publikisht nuk mendon se ka nevojë për një konsult. "Ne komunikojmë shumë për çdo gjë, e quajmë të rëndësishme, ndërsa për ato që thot ai në publik nuk mendoj se duhet të këshillohet akoma, se është boll i ndërgjeshëm çfarë thot." Ermali ka një tymir të madhe që është shumë i hapur dhe thot troç atë që mendon, dhe kështu bën. Kuptohet, në disa raste ka edhe të lënduar përgjigjet Ami. Kthehemi se pak ditë më parë, Ermali pati një frazë me të qeshur ndaj modeles Arta Nitaj, e cila i është bashkuar së fundmi formatit të kërcimit Dance with Me Albania. Komenti i cili në publiku përballua nga Arta, por që më vonë u raportua se modela kishte qarë në prapa sken. Në kuadër të kësaj mendohet se është drejtuar dhe pyetja ndjekësit pasi situata është akoma e freskët. You